Socialistët kanë votuar 48 nenet e Kodit Zgjedhor që përbëjnë marrëveshjen e 5 qershorit të arritur me Partinë Demokratike Lëvizjen Socialiste për Integrim. Kush është dakord në tërësi me projekt ligjin? Pro, tre kunder, asnjë abstenim, Miratohet edhe në tërësi. Opozita parlamentare votoi kunder, por socialistët nuk preken asnjë prej neneve të dakordsuara në Keshillin Politik. Vetë në kocetori socialist Damian Gjiknuri vlerësoi se miratimi i ndryshimeve në Kodin Zgjedhor është një kontribut që klasa politike jep në procesin e integrimit e realizimin e konferencës së parë ndërqeveritare. Tashmë komisionet parlamentare kanë miratuar si marrëveshjen me Partinë Demokratike ashtu edhe ndryshimet kushtetuese që lidhen me sistemin zgjedhor që u iniciuan nga opozita parlamentare. Dhe në këtë fazë mbetet vetëm votimi në seancë plenare. Por vetë opozita parlamentare mbetet e përçarë për ndryshimet kushtetuese, pasi edhe Selami Jenishehri ka tërhequr firmën e tij nga drafti e nga 28 deputet që duhen për të iniciuar rishikimin e kushtetutës, kanë mbetur vetëm 27. Në këtë fazë, duke se fati të dy nismave është në dorë të majorancës, mbetet për të parë seanca e 30 korrikut se për cilin draft do të shkojë vota e socialistëve.